Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprejhje që do të thotë duaje Izraelin. Juftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të në mësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufa originale dhe kontekstit kulturor të shkrymi të shendë. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Avraham në Izrael. Me gjithë sa të lëndë të jepe në ebrajishtë, Doktor Baruk e ka përkënaj si të ndjek të lëgjërat në në gjumë Shqipe. E të ndjekim. Përëndia jën është një përëndi madhështor dhe besnik. Përëndia nuk du të praktisë kur popullin e ti. A i du të në japë fëshi që ne dhe kjo është mesaj kryesor për besimtarit nga Libri Zbulesës, që ne të triumfojmë dhe të prijetojmë fitore. Ajo që duhet të bëjë këtë mëngjes, nërse fillojmë këtë kohë studimi, është që të rishqyrtojmë disa gjëra për të cilat folëm dje, në mënyrë që të shohim disa të vërteta biblike, dhe këto të vërteta duhet të japim formë pikpamjeve tona për ditët e fundit. Mbrëm studiojmë nga libri i zbulesës kapitulli 14, që është një pasazh shumë i rëndësishëm, dhe ky pasazh na flet për disa të vërteta biblike që duhet i pranojmë dhe të zbatojmë në jetën tonë. Prandaj, para se të fillojmë me studimin kryesor sot, duhet që të bëj një përmbledhje shumë të shkurtër. Le të shohim bashkë te zbulesa kapitulli 14 dhe fillojmë të lexojmë nga vargu 17. Në vargun 17 shohim diçka. Shohim që del një engjël nga tempulli dhe po na flitet për tempullin, por jo për tempullin në Jeruzalem, por për atë që është në qiell. Ktu shohim se ky engjël kishte një drapër të mpreht. Në këtë pasazh zbulojm diçka shumë të rëndësishme. Zbulojm se ky engjël që del ka një thirrje. Kjo thirrje është që të ndërgjigjësoj njerëzit për kohën, për periudhën dhe për ato që po ndodhin. Dua që të kthehem në vargu 9 dhe aty fjala na thotë se ky engjël shkoi pas tyre duke thënë me zë të madh. Vargu 9. Nëse ndokush në adhuron bishën, Kjo bish është një perandori e keqe, perandoria e antikrishtit, dhe nëse ndokush, jo vetëm adhuron bishën, por edhe figurën e saj, dhe merë damkën bi balin e vetë ose mbi dorën e vetë. A i në se të gjitha ta që e bënë këtë, qëfar do të marin? Vargo dhjetë, gjithë se cili për tyre, do të pije dhe i nga vera e zemërimit përëndis. Qëfar është të rëndësishme këtu? Kjo është një shpalje, por kjo zemërim nuk ardhurende, dhe në vargën 12, shohim që a i thotë besimtarve. Nuk kemi arsye për të besuar se janë besimtar të mundimit të madh, sepse mbrëm pam që zemërimi i Perëndis nuk ishte filluar ende. Në vargon 12 na flitet për qëndrueshmërinë. Mbajini mend këtë. Dhe në gjuhën origjinale fjala për qëndrueshmërinë ka lidhje me vuajtjet e mëdha për duruar të duruar gjërat. Është një fjalë që tregon këmbgulje. Na thot, këtu është qëndrueshmëria e shentorëve. Ku janë shen shentorët? Janë ata që zbatojnë urdhërimet e Perëndis dhe kanë besim te Jezusi. E kuptoni se çfarë po na mëson libri i Shumë shpesh dhe gjëmë nga mësues të rem, që këtu kemi një ndarje me zbatimit të urdërimeve të përëndis dhe besimit të beslidjes së re. Por këtë nuk e shohim në librin e zbulesës, shohim të kundrë të në kësaj. Në thuhet, këtu është qëndru shmëria, dhe ne jemi thirur që të durojmë dhe të vuajmë, dhe në mes të këtyre të qëndrojmë bestik në ju të përëndis. Kjo e tregon besimin të Jezusi. Dhe pastaj në vargun 13 në thotë, pastaj dy nga qëllë një zë që më thoshte, shkruaj, lumë të vdekurit që këte e tuti e vdesin e Zotin. Pra kemi një pasash biblik që nga tregon se ata që janë e Zotin dhe e përstëris që këta së mund të jenë shëntorët e mundimit të madhë. Sepse zbulojmë se nëse besojmë, aty që të tjire të thonë që të gjitha ato 7 vjet janë zemërimi përëndis, shohim që zemërimi përëndis nuk ka një surende. Qëfar do të ndodhë për para kësaj? Dim që në shkrim shohim që Mesia do të shfaqet, a i që rim biret, dhe do të korë tokën. Kjo do të thotë se a do të rëmbej besimtarët, ata që do të triumfojnë, që do të këmgullin, ata që janë besnik. Dhe kjo nuk do të thotë se ata që si janë besnik refuzohen, sepse ne nuk jemi të shpëtuar me anë të veprave, por me anë të hirit, por theksi dhe pritshmërit janë që ne të qëndrojmë besnik, që të durojmë dhe të fitojmë. Dhe vetëm pas kësaj shohim atë që na thuhet në vargun 17. Pastaj shohim se del një engjël tjetër. Pasi toka ti të korrur nga besimtarët, po flasim për rëmbimin. Por në vargun 17 del një engjël tjetër. Ai ka një drapër të mprehtë Dhe qëfar bënë? Për këtë folëm mbrëm, a i korë tokën nga ta që janë të këqi, nga ta që banojnë në tokë, ata që janë të lidhur me mbretrin e antikrishtit, dhe ata do të mblidhen si rushi që është pjekur dhe do të hidhen në vozën e madhe të zemërimit përëndis. Ky është qasti kur filon zemërimi përëndis, pra duhet të shohim që shkrymin e në vizon disa të vërteta shumë të rëndësishme. Me lejoni të ju flasë dhe për një qështje tjetër. Për para se të kalohim të mesajji sotëm, folim për mundimin e madhë. Mba mend që në shkrym të zbulesa e kapitulli 7, Folim për këtë dhe duhet të jemi të vetëdijshëm që zemërimi i Perëndis nuk fillon deri te zbulesa kapitulli 8. Mund të thoni, po tani jam në kapitullin 14 dhe zemërimi s'ka filluar ende. Nëse shohim librin e zbulesës, duhet të kuptojmë rendin e këtij libri. Në kapitullin e parë shohim zbulesën e Mesias. Na jën një panoramë të qartë e identitetit të tij, si biri hynor i Perëndis, ai që do të kthehet nga qielli dhe do të sjellë fitoren për Izraelin. Dhe në kapitull 2 dhe 3, shohim 7 mesazhet për kishën. Për 7 kishat që janë në mërgim. Dhe në kapitullin 4 zbulojmë se Gjoni merret në qiell, që të marrë një këndvështrim qiellor për këto vegime. Te zbulesa kapitulli 5 shohim një dorëshkrim të veçantë, që është në qiell dhe që askush nuk ishte gjetur i idenj për ta hapur përveç qengjit. Në kapitullin 6 shohim 6 vulat e para. Në kapitullin 7 Shohim vullosin e Izraelit dhe rëmbimin, dhe zbulojmë një mesaj në lidhje me ata që do të dalin nga mundimi madhë. Shumë shpesh, njerëzit e dëgjojnë këtë term dhe mendojnë me logjik dhe jo me besim. Çfarë do të thotë të mendosh me besim? Në përputhje me shkrimin. Ajo që zbulojmë është se mundimi i madh, kjo struktur gramatikore është në trajtën e shquar. Në greqisht na thuhet mundimi i madh. Ne për mundimi i madh dhe burimi i kësaj nuk është perëndia, por burimi i kësaj është antikrishti, përsekutimi i ti tij i dretuar nga perëndoria e tij. Dhe arsyeja pse quhet mundimi i madh është se kjo trajtë e shquar flet tregon rëndësinë e tij. Është e rëndësishme për perëndin që ndjekësit e tij, ata që kanë pranuar birin e tij të vetëm lindur, ata që janë bashkë me të në besëlidhjen e re, do të përsekutohen për besnikrinë e tyre ndaj perëndisë së gjallë. Dhe pastaj në kapitullin 8 na flitet për gjykimet e borive. Të kapitullit 8 dhe 9. Dhe pastaj në kapitullin 10 kemi liberthin. Dhe zbulojmë se ai është një libër i vështirë. Ka një mesazh që në fillim është i vështirë për tu marrë. Por çfarë dim? Dim që në kapitullin shohim diçka shumë të rëndësishme. Shohim që do të jetë Jeruzalemi. Dhe Jeruzalemi, edhe pse për gjysmën e parë të shtatë viteve të fundit, shohim që Jeruzalemi do të jetë funksional pa probleme. Do të ketë një tempull, por ai tempull s'do të jetë një tempull i shenjtë. Ai tempull është për qëllimet e Antikrishtit. Dhe në kapitullin 11 gjithashtu zbulojmë edhe për dy dëshmitarët. Dhe në mes të gjysmës së dytë të javës së 70 të Danielit, do të zbulojmë se Jeruzalemi do të shkelet nga jo hebrejtë të dretuar nga perëndoria e Antikrishtit. Dhe në mes të kësaj, ata dy dëshmitarët do të profetizojnë. Dhe në kapitullin 12 kemi një prezantim shpirtëror të Izraelit, nga ku erdhi Mesia si një fëmijë mashkull, që na përmendet aty. Dhe na tregon sërish se si Izraeli do të përsekutohet dhe do të shkojë në shkretëtir për 1260 ditë. Kur arrim në kapitullin 13, fillon përsëritjen. I kthehet sërish atyre që kemi studiuar tashmë dhe na jep një përmbledhje të të gjitha këtyre gjërave se si do të ngrihet perandoria e antikrishtit dhe më vonë kur të ketë stabilitet. Se si vet antikrishti, ai profeti Rem, do të marr kontrollin dhe do të sjellë një ndryshim. Çfarë lloj ndryshimi? Në vend që të adurohet Perëndia apo të bëjnë çfarë të duan dhe kur të duan, ai do t'i urdhërojë njerëzit që të marrin damkën e bishës, që do të thotë ti je besnik ati dhe perandoris i ati. Do të bëjë një shëmbulltyr dhe kjo shëmbulltyr do të ketë fuqi të mbi natyrshme. Do të ngjallet dhe do të flasë dhe nëse dikush nuk e adhoron për andorin dhe dhe premtojnë besnikrin dhe e kësaj shëmbël tyre, do të vritet. Dhe në kapitullin 14, shohim një përshkrim të njerëzve të beslidit sëre. Mba një mend që ata 124.000 njerëz janë shumë të rëndësishëm, është një numër i mretëris. Dhe të zbulesa kapitullin 14, këj grup nuk është në tokë, si në kapitullin 7, por këj grup është një grup që do tjetë për para fronit për rëndis. Ka një theksim bi fjallën Sion, dhe Sioni është një fjallë mretëris dhe që lidhet me përsosmërinë e Perëndis. Pra përmendet Sioni, duke nënkuptuar mbretërin. Ata janë para fronit duke adhuruar Perëndin. Dhe pastaj shohim diçka. Shohim se si shkuan aty. Dhe kjo ndodhi për shkak se ata ishin besnik dhe nuk pranuan dëmkën e Bishës, sepse ata ishin besnik në urdhërimeve të Perëndis. Dhe ishte Mesia, ai ishi i mori lart. Dhe pastaj, edhe vetëm pastaj fillon zemërimi. Pastaj në kapitullin 15 çfarë shohim? Shohim një përshkrim të qiellit, dhe harku në qiell është hapur. Ky hark përfaqëson praninë e Perëndisë dhe karakterin e tij, që do të çohet në tokë. Dhe karakteri i tij është që do të ndëshkojë mëkatin. Pastaj, në kapitullin 16, shohim kupat e gjykimit dhe derdhen e zemërimit të Perëndisë. Në kapitullin 17, shohim një shëmbëltyr, një përshkrim dhe informacione në lidhje me bishën dhe përgruan që ullet mbi bibishën, dhe se si mbretëria e saj do të ndryshoj. Në kapitullin të shohim se si përëndia adhurojt në qilë për gjukimin e ti të drejt. Në kapitullin 19, kemi ardhin e dy të Mesias, kemi gostin e mrekulueshme, gostin e Dasmës së qengjit, dhe do të shohim që në fund, kisha e vërtet do të vesh veshjen me veprat e drejtsis. Në kapitullin 20, kemi mbretërin e me kurse në kapitut 21 dhe 22, shohim shëmbëltyrën e Jeruzalemi të ri, të gjendis përfundimtare. është shumë e rëndësishme që të kuptojmë strukturën e librit të zbulesës dhe se si janë ndërtuar gjërat në mënyrë që të formojmë një kuptueshmëri të, të drejtë, një eshatologji të drejtë, një teologji të drejtë për ditët e fundit. Tani le ta kthejmë vëmendjen te mesazhi kryesor i sotëm, që ka të bëjë me urdhërimet e besimtarëve për fundin e ditëve. Ajo që do bëj është që të përqendrohem gjithashtu te dy kapituj nga libri i zbulesës. Dhe ja se çfarë dua që të kuptoni, që kur shohim kapituj 2 dhe 3, dhe të gjithë bien dakord me këtë, është në këta dy kapituj e shohim të përsëritet pa pushim fjalakish. E ka fjalën për ata që janë në marrëdhënie me besëlidhjen e re, me perëndin përmes birit të tij të vetëm lindur. Cilat janë këto urdhërime që i gjejmë tek këto shtat bashkësi? Dhe siç kam thënë shumë herë, mos besoni teologjinë e rreme, që thotë se këto shtat bashkësi përfaqësojnë periudha të ndryshme kohore, që nga kisha e hershme deri te kisha e ditëve të fundit. Nuk ka asgjë në Bibël, asgjë në librin e zbulesës dhe asgjë në këto dy kapituj që të na bëjë të kemi një këndvështrim të tillë. Është shumë popullore. Shumë njerëz janë të vetëdijshëm për këtë pikpamje. Shumë e kanë përqafuar, Por nuk ka arsye biblike për të. Në fakt, kur shohim më në brendësi, zbulojmë se secili prej këtyre mesazheve nuk është për një periudhë të caktuar kohore, por do të shohim se këto mesazhe janë për të gjitha kishat. Kjo do të thotë se janë për të gjithë besimtarët. Dhe ajo që zbulojmë te zbulesa 4:3 është se këto janë urdhërimet e Mesias për ata besimtarë që do të jenë gjallë gjatë këtyre ngjarjeve. Mendoj se është shumë i rëndësishëm kuptimi i atyre që thotë. Nuk ka kuptim për mua që do të kishim këto fjalë këtë përmbajtje, këtë ordërime që shohim të zbulesa kapitu 2 dhe 3, nëse do t'ishtë fundi i kishës në këtë botë. Ato që a i thot dhe i përsëris që për këtë mos më besoni mua, por shumë shpejt do t'i ledzojmë këto dy kapituj dhe i premtoj që do t'abem shumë shpejt. Do të nënvizojmë disa pika dhe do të shohim se mesajë që jep mesia, këto ordërime që marrin këto 7 bashkësi, nuk ka kuptim që këto t'jen për një kish që do të meret shumë shpejt. Pse e them këtë? Leta shohim bashkë, do të ledzojmë u nga mesia për kishën në ditit e fundit. Dhe gjëja e parë që shohim te zbulesa kapitulli 2 vargu 2, ajo që shohim këtu është një nga për të cilën më kritikojnë. Dhe shpesh herë i me shoqë është tifozë këtyre kritikave. Është se shpesh mësimet e mia nuk janë shumë praktike, që do të thotë se nuk jap shumë zbatime për njerëzit. Dhe ka të drejtë, e pranoj këtë. Prandaj, këtë mesazh të fundit dua ta bëj një mesazh që të jetë shumë i zbatueshëm për njerëzit. Praktik, dua t'ju jap disa gjëra, gjëra të qarta që mund të zbatoni dhe të bëni pjesë jetës tuaj dhe që të gjitha janë të bazuara te zbulesa e 2 dhe 3 dhe te këto 7 mesazhe të dhëna për këto 7 kisha. Pika e parë, mos e toleroni të keqen. Ne gjithmonë jemi thirrur çdo bres, në çdo situat, ne jemi thirrur që të qëndrojmë kundër të keqes. Prandaj, te zbulesa e 2, vargu 2 me si ia thot: Unë i njoh veprat e tua. Për sa i përket kësaj, do të zbuloni se këtë i ia thot shumicës së kishave. Unë i njoh veprat e tua. Veprat tona janë të rëndësishme për Perëndin dhe besimi ynë na drejton te veprat e mira. Ne jemi të shpëtuar nga veprat e mira, por një besim që shpëton do ta shfaq vetëm përmes veprave të mira. Ai na thot, unë i njoh veprat e tua, mundimin tënd dhe durimin tënd, edhe se ti s'mund të durosh të Në Ditët e fundit dhe për rreth nesh, shohim gjithnjë e më shumë mundësi për të qëndruar kundër të keqes. Duhet të kuptojmë që kjo e keqe gjithashtu mund të dalë nga kisha lokale. Siç e kemi thënë, po vjen braktisja e besimit dhe ne duhet të qëndrojmë kundër kësaj. Pika e dytë, mos e toleroni atë që është e rreme. Nga këndvështrimi im, un po shoh e më shumë të teologji të rreme, që po futen në për seminare dhe universitete biblike, dhe në këtë mënyrë edhe në bashkësitë lokale. Dhe kjo s'duhet të na habis. E përmendëm mbrëktisjen e besimit, por po shohim se po ndodhin kompromise në një pjesë të madhe të komunitetit të krishterë, dhe ne nuk duhet ta tolerojmë atë që është e rreme. Ne dim diçka. Dim që perandoria e antikrishtit bazohet e mashtrimi dhe gënjeshtra është mbretëria e Perëndis, ajo që është bazuar me të vërtetën. Prandaj mos e toleroni atë që është e rreme. Më lejoni t'ju jap një shembull për këtë. Vitin e shkuar studiuan Pietrin, letrën e tij të dytë. Dhe çfarë na thot ai? Na thot se ashtu siç ka ndodhur me Izraelit në të shkuarën, ka patur profet të rrem. Ai na paralajmëron dhe na thot se në ditët e fundit do të ketë shumë mësues të rrem. Edhe Mesia e ka thënë këtë. Prandaj vini re se çfarë na thot te zbulesa kapitulli 2, pjesa e dytë e vargu ti i vure në provë ata që pretendojnë se janë apostuj, dhe nuk janë, dhe i gjete gënjështarë. Sot përshohim një shtim të përdorimit të fjales apostuj, dhe këndështrimi im është të shumica drëmu e se njërzve që e quajnë vetën apostuj janë saktësishë si shtë në thuhet këtu, që nuk janë të tilë, dhe mesia thotë se i gjete gënjështarë, prandaj mos e toleroni atë që është e reme, që kundrë të keqes, që ndroni kundrë dhe që për të vërtetën. Vargu të Kjo është diçka që na është thën shumë herë gjatë këtyre shtatë mesazheve. Pra, që ne jemi thirrur që të këmbngulim me durim. Ne jemi thirrur që të ecim përpara në të vërtetën dhe të jemi të gatshëm që të vuajmë dhe të mundohemi. Dëgjojeni pak të, që të mundohemi për hir të emrit të Tij. Hemri Ti të ka të bëjë me karakterin e Perëndis. Prandaj, duhet të këmbngulim në mënyrë që të jetojmë, që të bëjmë gjëra që janë në përputhje me karakterin e Perëndis. Ne nuk duhet të duam gjërat që janë të pashenta, të padrejta, të paperëndis por që të qëndrojmë për të vërtetën dhe të këmbngulim. Dhe këtu, kjo është bazuar në kuptimin e drejtëpërdrejtë të gjuhës greke, që ne duhet jemi të gatshëm që të vuajmë dhe të vuajmë akoma më shumë për besimin tonë. Dhe prandaj na thotë Zbulesa kapitulli 2 vargu 3. Ti ke duruar, ke qëndrueshmëri dhe për hir të emrit tim je munduar pa u lodhur. Ktu gjejmë një parim. Kur ne përpiqemi për të vërtetën, kur ne tregojmë përkushtim ndaj karakterit perëndis dhe duam që karakteri i ti, titjet karakteri ynë, nuk do të lodhemi nuk do të ndalojmë por perëndia do të na jap fuqi të mbi natyrshme ai na thot jemi munduar dhe nuk je lodhur ky është një premtim i mbi natyrshëm vetëm kur ne jemi të përkushtuar në karakterit të tij për pikën e katërt na thot diçka tjetër na thot urrej veprat e nikolajitve kur e shohim më me kujdes kuptojmë që ai nuk na urdhëron që të urrejmë njerëzit por në mënyrë të drejtë për drejt na thot që të urrejmë veprat e nikolajitve e përsëris nëse shohim disa bre komentarëve na thon se këta janë ndjekësit e nikolasit por shkrimi nuk na e zbulon këtë. Fjala Nikolaitet përbëhet nga dy fjalë greke dhe që të dyja janë domethënëse të rëndësishme. Fjala Nikeo është fjala greke që tregon fitore ose të fitosh. Mbase e njihni kompaninë e këpucëve sportive të quajtur Nike. Kjo fjalë e ka prerardhën nga kjo fjalë greke që tregon fitore. Dhe fjala tjetër është Leo, që ka kuptimin njerëz. Nga kjo rrjedh fjala Leati në anglisht, populli. Dhe ajo që Mesia oren janë ata njerëz që veprojnë për të pushtuar njerëz të tjerë, për të sunduar mbi ata, për t'i manipuluar ata. Dhe ai na thot jo vetëm një herë, por dy herë, që ti urrejm veprat e atyre që duan të manipulojnë dhe të sundojnë mbi njerëzit. Ne jemi thirrur që të ndjekim shembullin e tij. Shkrimi na thot se Mesia nuk erdhi që të shërbenin. Ai nuk erdhi që të shërbenin, por për të dhënë jetën e tij si shpëngim. Ai nuk do që të dominojë mbi njerëzit, por ai do që ne të bekojmë njerëzit a i dha jetën e ti në mënyrë që ne të kemi jetë me bollëk. Dhe prandajt e zbulesa 2 vargu 6, a i po e lavdron këtë bashkësi dhe i thot, por ti ke këtë, i vlerëson dhe i thot, por ti ke këtë, gjë që është për të mirën e tyre, që urejnë veprat e Nikola Dhe pastaj me si a thot, që urej edhe unë. Pika e pest, se cilën pre këtyre 7 bashkësive, a i ordëron dhe i thot, kush ka vesh, le të të atë që o thot fryma kishave. Kjo është një dhe rëndësishme hermeneotike. Êshtë ky varkë që na tregon se secili prej këtyre mesazheve dhe ky mesazh shfaqet te secili prej shtat mesazhet, që ajo që përmban secili mesazh është për të gjitha bashkësit, për të gjithë besimtarët. Dhe prandaj duhet të jemi duke dëgjuar frymën dhe mënyra më e mirë për të shquar komunikimin e frymës, këshillat e tij, kujtoni që ai është këshilltar i admirueshëm dhe ai do të na këshillojë, do të na drejtojë dhe do të na udhëzojë tek e vërteta. Ai është fryma e ngushëllimit dhe fryma e drejtësisë. Kjo ndodh kur ne e dëgjojmë atë ne fitojmë një sjellje me drejtësi. Dhe cili është rezultati një e e përëndis, prandaj, dy i një sjellje me drejtësi? Shfaqet lavdia e Perëndis. Prandaj, dëgjojeni në frymën dhe përsëris që në mënyrë që të dallojmë këshillat e frymës, duhet të dim fjalën e Perëndis. Pastaj na thotë diçka shumë domethënëse, sepse po na flet dhe po i thot bashkësis. Te zbulesa 2 vargu 10 ai thot: Mos ki frik nga ato për të cilat do të vuash. Siç mësojnë disa, kur marrojnë kapitull 2 dhe 3, mbaron gjithçka. Dhe shumë besojnë se kur gjoni merret në qiell, Kjo është simbolik që tregon se do të merret kisha. Unë e refuzoj me forcë këtë. Është e gabuar. Nëse keni këtë metodologji për të interpretuar shkrimin se kur gjoni merret në qell, është kisha që rëmbehet, kjo lloj metodologjie i lejon njerëzit që të mendojnë se fjala e Perëndis mund të thotë çdo gjë që ata duan. Por ajo që duhet të kuptojmë është një vërtetë e thjeshtë. Kur Mesia na zbulon urdhërimet për besimtarët për fundin e ditëve, ai thotë: "Mos ki frikë nga ato për të cilat do të vuash." Le të shohim vargun 10. Mos ki frik nga to për të cila do të vuash. Ja, djalli. gjithmon është gje e menqur që ti kushtojnë vëmendje se si identifikohet dikush. Djalli është satani, a i është gjarpri, dragoj, të gjitha këto terma përdore në librin e zbulesës. Por këtu përdoret të fjallat djali, dhe fjalla greke për djallin rjeth nga një fjall nga e cila rjeth dhe fjalla diabolike, dhe a i është mjeshtë rimashtrimit, pra këtu në thuhet, ja, djali do të hedhë disa prejush në burgë. Këtë tha Mesia të unë gjatë predikimit profetik. Pra ndaj, duhet jemi gati që të vuajmë, të mos kemi frikë nga jo që do të duroj kisha gjatë ditëve të fundit, që ne do të nafusin në burkë. Të gjitha këto do të sigurojnë një mundësi për të provuar dhe kjo bëhet me qëllim për të zbuluar diçka. Dhe në fund të vargut ditë, dë gjoni me kujdes se shfar në thot. Në thot, dhe ju do të keni shtërëngim për 10 ditë. Pra ndaj, si mund të themi që kisha zotjet në tokë për asë një të mundimit të madhë? Mundimi, fjalla thlipsis Zakonisht, sht konfliktet për kishën ka lidhje me përsekutimin, vuajtjet për besimin tonë. Dhe na duhet ta quajmë gëzim kur gje të denjë për të vuajtur për të, për të vuajtur për drejtësinë. Në shkrim numri 10 simbolizon plotësinë, të rësin, kompletimin. Dhe ajo që na thotë është kjo, që ne do të vuajmë mundime të mëdha, që do të kemi vështirësi dhe na thuhet se ne do të vuajmë gjithçka për të cilën jemi thirrur që të vuajmë. Por perëndia është besnik, siç do ta thënë më vonë në librin e zbulesës Theksi mesajit të ti dretuar kishës është që të dalim fitimtar. Që të dalim fitimtar nga kjo kohë e vështirë, një kohë e pa precedent, mundimesh dhe vuajtish për besimtarët. Të dhe shpresojmë që presëm i sotëm t'ju ju ke për të kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse një bekuar, ju inkurajojnë që të ndani këtë program në rritet uaj sociale dhe me mishtë dhe familjarët të uaj. Mos haronit në ndishtë sërish, në sërish javën e arshme një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjt. Një program që do na të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhën origjinale dhe në kontekstin kulturor në të, të cilin janë shkruar. Deri javën arshme, ardhshme, Zoti bekoft në emrin e Mesias Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.